Përshëndetje gjithë. Lexitim tani këtë ushtrimin tjetër që sapo ju thash. Kemi sistemin lavirës balistik plumb, ku masa plumbit e 0.05 kg, masa lavirës pasaj kubit po e quajsh 5 kg dhe lartësia e ngjitjes është 0.06 metra. E veçanta e këtij ushtrimi nga ushtrimi i kaluar që sapo bëm, është që plumbi kur futet brenda në kub nuk arrin të dalin dot jashtë për arsye të forcës së rezistencës së materialit të kubit, që mund t'jetë prej druri, prej hekuri, e që nësi ka. Kemi lartësinë, kemi masën e plumbit, kemi masën e kubit, tani le të shohim mund të gjejmë dot zgjidhjen. Dhe ushtrimi na kërkon të gjejmë shpejtësinë fillestare të lëvizjes së plumbit. E marrim se sistemin e mbyllur, kemi një sistem pra të mbyllur. Plumb, lavirës balistik. Zbatëm ligjin e rrëtës e impulsit. E shpejtësim përfundimtar. Pse e shënova në këtë trajt? Sepse, shpejtësia fillestare, marrë një pozicionin fillestar të plumbit, pozicionin fillestar të kubit para se të ndodhë goditja dhe pastaj kur ka ndodhur goditja e tyre dhe kanë mbetur të bashkuara së bashku. Tani, duke ditur që këto dy trupa kanë mbetur të bashkuara së bashku dhe kur të gjitën lartësinë që është 0.06 metër, në çastin e fillimit të ngjitjes kanë vetëm energji kinetike, pra nuk kanë filluar akoma që të, domethënë të ndodhë ngjitja. Duke ditur që kanë vetëm energji kinetike dhe duke ditur që të dyja trupat kryen të njëjtën lëvizje, normalisht kanë të njëjtën shpejtësi përfundimtare. Prandaj shkruhet ligji i ruajtjes së impulsit në këtë mënyrë. Tani kemi -1/n plus m r 0 që 0, kemi -1 plus m e shpejtësinë përfundimtare. Kjo sjell që -1 është -1 plus m e shpejtësinë përfundimtare përmbi -1. Tani gjetim një farë ekuacioni për vinishin, që është -1 plus m e shpejtësinë përfundimtare për -1. Vinishin e dim me 0.05, m e dim me 5 kg. Ajo çfarë nuk dim është shpejtësia përfundimtare. Si mund ta llogarisim shpejtësinë përfundimtare? Mund ta llogarisim duke përdorur ligjin e ruajtjes së energjisë mekanike, i cili është energjia mekanike si në pozicionin e parë. Si në pozicion e dytë është ajnët. Por në pozicion e parë kemi vetëm energji kinetike, përsa në pozicion e dytë kemi vetëm energji potenciale. Energjia kinetike në pozicion e parë është m plus m1 e shpejtësim përfundimtare në katror për mbi 2. Përsa energjia potenciale është m plus m1 në zinë në rinë së dirë i lartësimë. Më plus më njështë të shtarë, pëse ma e më plus më një? Sëpse kërë bëm ligjën e ruajtjes së energjisë mekanike, tani kemi sferën, më fa një kubin edhe plumbin e kemi të bashkuara, dhe tani fillon lëvizja e tyre. Sëpse e mendojmë që për gjatë gjithë kohës, që kur plumbi ka filluar hyrjen të kja vjeshtin, dhe dhe se ka përfunduar për shpejtësia plumbit ka rritur zero, pretendojmë që nuk ka kryer lëvizje, as plumbi më vete, as lavirës e balistik, pra kanë qëndruar në të njëjtin rënd. Pse pretendojmë këtë? Sepse kjo kohë që kur plumbi ka filluar të hyjë brenda lavirës dhe deri ku ka rënë, është shumë e vogël. Tani, gjejmë barazimin për shpejtësinë përfundimtare. Dhe shpejtësia përfundimtare është e barabartë me UK/RH për mbi 2 e gjitha këtu në rrënjë katrore dhe zëvendësojmë këtu. Është -1 plus m e gërë a përmbi 2 përmbi më një. Tani, më njështë në dim, edhe këtu më njështë në gjithashtë në dim, më në madhe në dim, zëtim në rinjës të dirë e marim dim, lartësime e ka dhe më shtërim që 0.506. I dim që gjitha ndryshore, me afton të kërëm zëvëndësime, dhe do të gjimë shpecim fillestare për plumbin. Ka që është e gjitha për ushtrimi, duhet kemi parasysh që kur kemi një sistem të mbyllur trupat, duhet konsiderojmë dy gjëra për të përdorur. Një për të përdorur ligjin e ruajtjes së impulsit, dhe dyta për të përdorur
teoremën e energjisë mekanike. Do të thënë që puna e forcave të jashme është sa ndryshimi i energjisë mekanike, por duke ditur që është sistemi mbyllur. Puna e forcave të jashme është zero dhe rrjedhimisht energjia mekanike është 0. Ju faleminderit që më ndoqët.